Përshëndetje. Sot në orën e gjuhës shqipe kemi përsëritje përdorimi i shkronjës së madhe dhe shenjat e piksimit. Çfarë rezultatesh duhet të arrijmë deri në fund? Duhet të dimë që fjalia dhe emrat e përveçëm fillojnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Të dallojmë theksin e fjalës dhe kuptimin e parë dhe të figurshëm të saj. Të shkruajmë datat sipas rregullave. Fjalët kyçe: fjalë, fjalia, shkronja e madhe, shenjat e piksimit, theksi, kuptimi i parë, kuptimi i figurshëm. Përdorimi i shkronjës së madhe. Kujtojmë që fjalia fillon me shkronjë të madhe, emrat e përveçëm shkruhen me shkronjë të madhe, titujt e librave, të filmave, të këngëve, emrat e rrugëve, të institucioneve shkruhen me shkronjë të madhe. Shkruajmë emrat në secilën shport. Pra kemi emra njerëzish, kafshësh, vendesh, rrugësh, institucionesh, tituj librash dhe filmash, të cilat do t'i shkruani, të përveçëm gjithmonë. Kujtojmë, tregimi realist. Çfarë kishim të veçantë të tregimi realist? Vendi është i përcaktuar qartë. Koha, ngjarjet zhvillohen në kohën e tashme ose në atë të shkuarën. Ngjarjet ngjasojnë me jetën e përditshme, gjuha e përdorur është e thjeshtë, struktura është hyrje, zhvillim dhe mbyllje, dhe njerëzit janë të ngjashëm me ata që jetojnë në ditët e sotme, pra personazhet. Shkrimi i datave. Kujtojmë çfarë dimë për shkrimin e datave. Atëherë kemi 3 raste për të shkruar datat. Keni rastet aty dhe shembujt dhe për kufizimet. Lexojini me kujdes. Më pas do të punoni shkruaj 3 fjali në të cilat të përdorësh datat e ngjarjeve historike të Shqipërisë, pra nga 1 për secilin rast. Theksi i fjalës. Kujtojmë, rrokja është një tingull zanor ose një grup tinguj që shqiptohet me një të nxjerrë të frymës. Çdo fjalë përbëhet nga 1 ose më shumë rrokje, çdo fjalë me më shumë se një rrokje shqiptohet dhe dëgjohet më fort, vetëm njëra rrokje. Dhe këtu kemi rrokjen e theksuar, ndërsa rrokjet e tjera të fjalës janë rrokje të pa theksuara. Atëherë, çfarë do të bëni ju? Do të plotësoni tabelën. Pra do të gjeni fjalë ku theksi të jetë parafundor, fundor dhe tejfundor. Kujtojmë çfarë dimë për fonetikën. Fonetika përbëhet, studion tingujt, shqiptimin dhe tinguin e gjuhës, të rrokjeve, të theksit dhe të intonacionit. Fjalët përbëhen nga zanoret, bashkëtingulloret, rrokjet dhe theksi i fjalës. Atëherë, bashkëtingulloret e zëshme dhe bashkëtingulloret e pazëshme. Gjuha shqipe ka 36 shkronja, nga këto 7 janë zanore, 29 janë bashkëtingullore. Kemi shkronja të përbëra dhe shkronja të thjeshta. Bashkëtingulloret janë tinguj që artikulojnë hapësirën e gojës, duke kapërcyer pengesat. Kemi bashkëtingulloret e zëshme dhe bashkëtingulloret e pa zëshme. Në leksikologji, çfarë studion të leksikologjia? Ka fjalë që kanë shumë kuptime, sinonimet janë fjalë me kuptim të njëjtë ose afërsisht të njëjtë, antonimet janë fjalë me kuptim të kundërt, dialektet e gjuhës shqipe janë 2, gegërisht dhe toskërisht. Atëherë do krijojmë 5 fjali me kuptimin e parë dhe me kuptimin e figurshëm. Pra në fillim do bëjmë 5 fjali me fjalët në kuptimin e parë të fjalës dhe pastaj 5 të tjera me po ato fjalë, por në kuptimin e figurshëm. Kemi fjalin lojrat më të njohura, siç janë ato olimpike, mbledhin atletë nga e gjithë bota. Atëherë do dallojmë te kjo fjali bashkëtingulloret e zëshme dhe të pazëshmet. Kuptimi i parë dhe i figurshëm i fjalëve. Atëherë kujtojmë, fjalët mund të grupohen sipas kuptimit të tyre. Disa fjalë kanë një kuptim, kurse disa të tjera kanë disa kuptime. Fjalori na shpjegon kuptimin e fjalëve. Kemi marrë shembullin e fjalës gryk, gryka e njeriut, gryka e shishes, gryka e trikos, gryka e malit. Atëherë kuptimi i parë është gryka e njeriut, ndërsa kuptimet e tjera janë të figurshme. Kujtojmë tregimin fantastik, veçoritë e tregimit fantastik. Atëherë vendi i zhvillimit të ngjarjes mund të jetë real ose imagjinar. Koha nuk saktësohet asnjëherë, është e papërcaktuar. Struktura në një tregim fantastik, edhe këtu dallojmë hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen. Gjuha e përdorur është e thjeshtë,
por shpeshherë përdoren fjalë të vjetra. Ngjarjet tregohen të jashtëzakonshme, pra që nuk ndodhin në jetën e përditshme, dhe personazhet mund mos jenë reale, pra janë jo real. Mund të ketë dhe real dhe jo real. Çfarë do bëni ju? Do krijoni një tregim fantastik, sipas imagjinatës tuaj. Të gjitha këto në fletore në përsëritjes. Ju uroj punë të mbarë.